Omer ibn Khattabi radiallahu an, kur ata ku me shokët e ti me një dhomë të Medinës, dhe i pyti shokët e vetë dhe i tha, paraqitni dëshirat e juaja. Njani nga ato tha, kisha pas dëshirë ta kam një dhomë me dukat altan të jep për rrugën e Allahu të zëvajel. I diti e paraqet dëshirën e vetë, dhe i risa i vjen radha Omer ibn Khattabi radiallahu an, dhe i tha një Omer, Para që të ti dëshirën tonë, tha Omer ibn Khattabi radiallahu an, kisha pas dëshirë ta kam një dhomë, ta kam një dhomë me bura si Ebu Ubejde ibn al-Jarrah, si Muadh ibn Jebel, si Salimi, si Abdullah ibn Omeri dhe të qertë, e ti shfrytëzoj dhe ti përdori për ngritjen e fjales Allahut azza wa jall. Pra tha, Abdullah ibn Mubarek, nuk është burë a i cili e përshkuaj njërë si burë, apo a i që ta tërhejtë sirin, është burë a i cili takohet me Allahun Azze o Gjell, hinë në varë, takohet me Allahun Azze o Gjell, dhe del për Allahut Azze o Gjell, jo i nënçmuar me mëkate. Kja është burë, burënia nuk matët me moshë, sa njërës të vjetër, Nuk meritojnë të emërtohen si burra, sa njerëz të vegjël, janë që meritojnë të emërtohen me burra. Pra ato Omer ibn Khattabi radiallahu anhu, kur kalon një ditë pranë rrugës, e shofin gjemë të ri dhe ikin të gjithë përpos njanit. Abdullah ibn Zubejri që ndronë në venin e vetë, dhe Omeri radiallahu anhu, e pitë Abdullah ibn Zubejri dhe i thëtë, se s'hike me qunat që u larguan nga rruga, Tha Abdullah ibn Zubejr, s'kam bot dhe një gabim që të largohem, dhe rruga nuk ishtë engosht që të largohem të shloj rrugën. Ja shbur që Omer ibn Khattabi radiallahu anhu, pe i kësa i dite, e që i qënë të Abdullah ibn Zubejr si bur të madhë. Disa me ndonjë se me ngrit zoni, me bërtit në shtëpi, mo të frikën të gjithë antarë të familjes, Me trishtu kur dhe vishë në shtëpi kja borni Ndasa nuk ka gjëllë të ndërshëm kja borni E dita dhe qërë Mendojnë se mu më rol Dhe me qenë serios qdo her Kja është borni Kja nuk ka gjëllë të ndërshëm borni Ka se transmiton Bekër ibn Abdullah el Muzeniu I cili thot Kanë qenë shok të pejgamberit të Allah Që bashin ajgare me zvet Deri sa u goditëshin me pjesë të shëkore të shalqinit të bostanit Njëri qëtërin Mirë po kër ishte qështja serioze ishin burë Këtëli për me tregu bornin Je burë Muhammedur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما Kër Amr ibn Asit dërgon një mesaj të Omer ibn Khattabi radiallahu an i cili lip për forcim nga Omer lip për forcim për qëllirimin e Gjipt Omer ibn Khattabi ja qënë në vetëm katër bura dhe i thot Amr ibn Asit ti kam që 4.000 njerës si që di bur pëshon sa 1.000 o mi gjeta të bura galzum kurina të bur të bura gjindë në gjamin që të pita Allah Allahu Azza wa Jall ka leju në shtëpit Allahu që të përmendë të madhrot Allahu më njëz dhe mëron pra ta një omet nuk ndimor për deri sa ne në namazin e sabau nuk jemi si namazin e qumaz s'ka mundësi një omet të ndimor
s'ka mundësi që të ngritet emaneti Allah të vartët gjenerat për gjenerate vetëm ata që rritën në gjamin vetëm ata që zemrat i kanë të lidhërë me shtëpit e Allah ku t'i gjejmë atë bura pra atë ajeti ka ardhë fi bujutin edhin Allah pastaj me njerëve në jeti rijalun la të lhihim t'i gjaratun ولا بيون عن ذكر الله يعني بورا تجلت إجين نجامية نزل لي بورا أترى إجين جامي برات البيغامير صلى الله عليه وسلم إن للمساجد أوتادا شتابيت الله كان شتيل وشان شتيلة شتابيت الله يعني بورا تجلت برجيج المزين شتيلة جامي ويان نمزليت كمي نواي برسي بورا تجلن ريتن جامي ريتن صافي نبار ريتن عبادت ريتن روكن جواز أسامة ابن زيد تتمل ذيكشار كماندانت أش إوشتريس كنتا إشت أشتار أبو بكر ذا أمير برسيب لغة تندرشم سي أسامة أوريت نجامين أسامة أوريت نجامين أشتبيت الله فأتا أشتبيت الله تيانتا تجلت ندردين بورا Në ka mundësi që të ndërton dhe një objekt qëtër për pos shtëpit e Allah nëse i pët haki shtëpive të Allah Akbet ibn Nafi i cili u rrit në gjamin u rrit shtëpin e Allah në ibadet Akbet ibn Nafi e mere manetin e Allah për të përcjel nga përëndim derisa arrit në shtetin e Tunisis së sodmi qliron këto vend Akbet ibn Nafi dhe vendos që të ndërton një qitet dhe shok të okbe të një nefi i thonja okbe e kemi vështirë të ndërtojmë qitetim se ka shumë e gërsira dhe kemi frikë për ushtarë tonë ndalet okbe dhe i drejtojt me këto fjalë e gërsira eja tu hasiba ojo e gërsira ojo qaldesa në bjeshk ne jemi shok të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam Kemi arë që njerëzit të shpëtojmë nga adhurimi njëri qetrit, ti bojmë ropë të laun. E pasha laun transmitu si thot i kemi panë, të lëru luanët, i kemi ndëgju të lëru luanët, i mjebë në melëshin familjarë të tyre shluan djeshkët, pa thaj okbe, arriti në Marok në skajta që anit atlantik, dhe unë alë okbe dhe po thot, pasha laun, Me ditë se ka njëz mas këti oqeonit Me kalin tim kisha i Të që shliroj nga robrimi njëri qëtrit Të barti emanetin Allah Këta nuk ishin burat të cilët të rethashmës Nuk ishin burat të hajgarëve Nuk ishin burat të kafëve Ishin burat që e kuptuan emanetin Allah të azze o gjell I qliruan njëzit nga robrimit njëri qëtrit dhe i banën ropë të Allah të azogjel. Kotejbe ibn Muslim e patëmor anën e verjut, anën e lindjat në qlirim, dhe isa Kotejbe ibn Muslim arrit me një kofi dhe pyt dhe thot, kush banon në ketë, i kujta është kiven në tonë, tha këto janë kinezët, tha pasha Allah unë që janë një, pa më shkel koma në tokën e tyre, ose ka me përcel islamin, ose kanë me dhonë të timë, banë be Kotejbe në Allah, ndëgjon mbret i kines, ndëgjon për betimin e Kotejbe të imri muslim, i dridhen kamët, a betu një musliman dhe e din se premtimin e ti, betimin e ti nuk e thënë, qka banë ki kines, mbret i kines, i merë disa enë të mëdhaja, i mush me dhe, katër gjemë të ti, ja tërgon Kotejbe të imri muslim, dhe e mledh të timin, ja tërzon dhe i thëtë, Pash zotin që është një, shkelën bi këtë dhe se ki bo be, pash shkelën këtë tokë nuk thena, dhe pa e dhonë të timi që të timi, dhe është betuan se pa inuan qafore të muslimanve kinezve se lo, të këto katër gjemë të mi noja qaforen, kja është dhe u shkelën bi ta, mos e prish betimin, kja është të timi, dhe këthejet Kotejbe ibn Muslim, radiallahu ta'ala anë, Këta janë bura që e odekuan në shtëpit e Allah A kjo janë bura që Allah azze o gjell I lafdrajnë Kurani Kerim Këtë zaman dhe këtë kohë Kemi nevoj për kësisaj bura Që nuk e thejnë premtimin Allah
qënë dojmë besnik në dinin Allah dhe bojnë sebeb qëta për hapët dini Allah të zogjel. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا